Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Vendosti një pik mjalt në kërthis paras dhe të flini për 7 dit dhe doshironi këtos në mundje. Vendosti e një pike mjalt i para gjumit në kërthis dhe nëse doshironi, ishtoni një pik zënë gjëbil duke izoluar me një likoplast për të evituar frokimin me robat, mund të shëroj deri në 35 së mundje. Si që janë presioni lartë dhe i ullët i gjakut, dhe mbjet në të gjitha pjesët e trupit, kaps lëku, diareja, dhimbet e barkut, ngërqet e barkut, fryrjet e barkut e të tjerë. Trajtimi duhet të përdoret 7 dit, njërë në dit para gjumit, gjithashtu për së mundit e barkut, mund të përdoret gjdo herë kur ju të keni nevoj. Ky produkt ka këveti të jarës për të luftuar së mundet të ndryshme që mund të prekin se cilin. Duke pyrë mjaltin e shkri në ujtë të gjitha njollat e zorove të të, të shduken. Grënja regull të mjaltin dimon në përforcimin e kujtesës, si dhe forcon trupin tuaj fizikisht, nëse mjalti piti tretur në ujtë të ngrot, dimon kunder diares. Nëse mjalti pijet në të ujtëftot, dimon kundër kapslëkut. Me përdorimin e mjaltit pastrohet gjaku dhe letësohet qarkullimi i ti në për trup. Mjalti është i laci i vetën për shërimin e rahjeve të shpejta dhe të shpeshta të zemrës. Mjalti kryon letësim të organismit, dërsa sheqeri rëndon atë. Kur ju përdor një sheqer, rezikon një sëmundjes të diabeti kurse kur hani mjalt i sil një dobit trupit. Mjalti që pijet i nëzet. Për 7 minuta përzijet me gjakun, dërsa i fëtot për 20 minuta. Kur hajt mjalti, lukëthi punon në regu dhe nuk nevojitin medikamente për të ndimuar për punimin. Mjalti largon dhimpit në sy duke e fërkuar me gishtë të pas të rstyrin. Për animikët, mjalti është bom gjaku që ndikon na qmirë. Për dhimbet e eshtrave në grënja e mjaltit, është i la që i pa diskutu Të së nga berthës da, në qoftës të në mëngjes dhe në mbrëmje, han mjalt, për 15 dhe në 20 dit, do të shërohen. Mjalti largon gërqin e nervave. Mjalti ndimon në rritjen dhe zhvillimin e fëmijeve. Persona që janë nervos, si dhe atyre që kanë gjëndje gjumi, mjalti undimon për të qëtësuar ku sham mjalt nuk mund të vuaj nga kap dhe as që mund t'i kryojnë e moro Nëse mjalti tretet në qumë është të ngrot, zhduken parazditët e zorëve. Nëse mjaltin e lyënim bi material të nëzehur dhe atë e vendosni një bi ose gjoks, dhimbjet të fytit me njëherë largohen. Kjo bëhet kur kemi ndezit të bajameve dhe anë gini. Nëse një stasi e caktuar mjalti përzihet me vishnje dhe shpëllajt fyti, disa her në dit, me njërë e raj keqë nga goja do të largohet. Mjalti përdoret për shërimin e plagës të qelbëzuar. Një plagë e tjil duhet të luet me njëherë me mjalt, dërsa të sëmurit i duhet dhënë që të hajt dhjet dhe në 15 herë, shpejt të të vërrehet për mirësimi. Mjaltin dërpret dhimbet e stomakut, plagët e zorëve dhe lukti, mjalti i shëron shumë shpejt. Gjatë një jave, duhet në në 4 kg mjalt. Nëse po ka që hame dhe tri javë që të bëhet një muaj, nga ullqëra e stomakut nuk do të ngelet tas një shenjë. Nëse dhimbet e shpinës dhe shpatullave, vëndi kundje e dhimbja, i luje me mjalt e mbi të vëmpi per pluhur të shtypur, dhimbja me njëherë largohet, Mjakti i bletës është i laqë kundër reumatismës. Ko pas kohet duhet lejuar që bleta t'i kafshoj vëndet e prekura, ga dhimbje të reumatike. Fëmijët që urinojnë në shtrat duhet të hanë mjalt dhe kjo së mundje do të ndërpritet. Qëfar ndodh me trupin nëse konsumoni që do një luk mjalt? Shumica prej nesh janë të vetëdishëm se mjalti mund të përdoret për të luftuar ftohjet dhe për të lëmuar lëkurën ton. Por në ndoshta nuk mund të jemi të vetë dishëm se shkencëtarët e quajnë atë një super ushim për shkak të cilësive të tjera që ka, për të cilat ne nuk kemi dërgjuar kur. Kombinimi i mjaltit me ushimet e tjera është i shishëm dhe i shëndechëm, por nëse konsumoni vetëm një luk mjalt para shtratit, dhe i lini trupin të thith të gjitha të mirat e ti gjatë natës, do të befastoni nga mrekulit që do të filoni të shihni në trupin tuaj. Një gjumë i mirë gjatë natës, mjalti përmba një lëndur shqyës të të quajtur triptofan, një hormon që ju ndimon të relaxoni, dhe i e trupit sinjalin njallin së është koha për të shkuar në shtrat, me gjithë trupi unë ka nevoj për këtë aminoacide, nuk e prodhona të natyrshëm dhe ne mund ta marrim atë përmjes dietës tonë duke konsumuar produkte si mjalti. Donjëherë zgjohemi në mes të natës. Kjo ndodh sepse gjatë gjumit ton truri ka nevojë për një substancë të quajtur glikogjen dhe kjo bën që gjendat e adrenalinës të vendosura në veshka të çlirojnë adrenalinë dhe kortizol, të cilat nuk do t'ju lejojnë të flini. Për fat të mirë, mjalti përmban glikogjen kështu që nëse e konsumoni atë para gjumit, do t'ju ndihmojnë të shmangni një adrenalinën që prodhohet dhe do t'ju sigurojë një gjumë të mirë gjatë natës. Do t'ju ndihmojnë në uljen e tensionit të gjakut. Meqense presioni i lartë i gjakut është një faktor që kontribon në rrezikun e madh të sëmundjeve të zemrës, duke mbajtur atë të, të stabilizuar dhe të qëndrueshëm, mund të shmangni shumë komplikacione të zemrës. Mjalti përmban përbërësit antioksidues që reduktojnë presionin e gjakut, pra një luk mjalt gjatë natës është një mënyrë e mirë për të parandaluar presionin e lartë të gjakut. Ju do të ullë trigliceridet. Trigliceridet janë një loj i dhjamit i pranishëm në gjak. Nivelli lartë i triglicerideve në nën kuptonë rezikun e zhvillimit të sëmundjeve të zemrës dhe diabetit. Për fatë të mirë, mjalti është i lidhër me zvogëlimin e nivelit të triglicerideve në trupin tuaj. A i transformon trigliceridet në alat të mirë që pastrojnë gjakun tuaj nga i ndyra e panevojshme. Mjalti do të rristë sistemin tuaj imunitar. Mjalti është i pastrë me antioxidant dhe agent bakterial që ndimojnë në rritën e sistemit imunitarë duke ju bërë më të fort në luftimin e infekcioneve të shkaktuara nga mikroorganizma si bakteret, kërpudha dhe viruset e shumta. Trupi juaj do të filoj të dikë dhjamin më shpejt, kur konsumohet mja këti rrit metabolizmin tuaj, duke prodhuar një efekt termogenik në trupin tuaj. Kjo do të thotë se rrit qarkullimin e gjaku dhe rrit temperaturën e trupit tuaj, duke ju ndimuar të dish një dhjamin pa shumë përpjekje. Mbanë kolon largë, mjalti është një anti-inflamatori natyrshëm, pra duke konsumuar një luk mjalt të përzdir me ujtë ngroqë të do natë, ju mund të minimizon një atësarimi në fytë dhe të shmant një kolon. Plus, mjalti është një antibiotik i mirë që mund të ndimoj në luftimin e gjdo bakterje që përfundon në fytë, funksionon edhe kunder plakjes. Metoda më i mirë natyrore për të nga darësuar plaken është konsumimi i këtyre antioksidantëve dhe mjalti është imbushur me të tila. është gjithmon një ide e mirë për të aplikuar si së rumë shqyës në lukurën tuaj, por nëse konsumoni mjaltë gjdo natë parës të të flini, do t'ju ndimoj për të luftuar shenjat e plakjes nga brënda, duke e bërat të një bashkëpunëtor të fuqishëm. Do t'ju ndimojnë të shmangë një depresionin. Mjalti përmban polifenol, një kimikat organik që ndimojnë në luftën kundër depresionit, duke ju kundërvën stresit oksidativ në qelizat e trurit. Nëse do një të ruani, shëndetin tue psikologjik dhe të zionit duke undiri motivuar, konsumoni një lup mjalt gjdo natë para gjumit. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra to. Faleminderit që e pat video ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.